Pjesa më e madhe e rritit të tensionit të lartë të shpërndarjes së energjisë elektrike është e painvestuar që kurse është ndërtuar. Shtyllat e tensionit të lartë janë thuajse të gjitha të ndryshkura. Për ata që kanë punuar rreth 60 vite më parë në këto shtylla, duhen lyer patjetër pasi u rritet jetëgjatësia. Aslan Luku nga Bulqiza është një prej atyre që ka punuar në këtë sektor që prej vitit 1968 e deri kur ka dalë në pension. Luku shton se linjat e vjetra të tensionit të lartë janë lënë në mëshirë të fatit, pasi nuk janë lyer që prej vitit 1983. Ai kujton se para 3 vitesh nisi lyerja e tyre, por u ndalua duke u trajtuar vetëm një pjesë shumë e vogël e tyre. Kam punuar në stacionin elektrik me montimet e linjave të tensionit lartë edhe në stacioneve. Në stacione kam punuar 13 vite në gjithë Shqipërinë, në gjithë veprat ku bëheshin në atë kohë. Kam fillu punën për vitin 68, këtu në stacionin e Bulqizës, ku ndërtoheshe fillimisht, me inxhinjera, me njerëz të nderuar asaj kohe, edhe tani jam pensionist, me thënë drejtën. Por, jo për t'u kënaq me këto linjat e vjetra të tensionit lartë, se jam bo për të lyhe me bojë, se këto nuk i gjenë gjohë, se bazamellet forte, shtyllat forte, hekrat forte. Mirë po, për të lyrje me bojë kanë shumë nevojë. I fillon para një 3 vjeç me i lyhen, i lanë për gjysën, nuk i lyhen. Po nuk janë lyhe më vetëm kur janë montu fillimisht, fillon në të i lyhe, se në qonë në atë kohë, të i lyhe një ka viti 83-84 filloshim të i lyhe, po nuk u përfundon krejtësisht, ngellën për gjysëm në atëherë edhe ka ngellë. Unë 28 vite punë, kom bo me që këtë punë, pa mu hek njeri ditë punë, me këto punë. Në montim, 3 traktora stalineza e ngrishin një shtyllë. Lidheshin me kave, e montoshin në tokë, e shtrishim në tokë, e montoshim, e bëshim gati, edhe i vishim kavën e traktorit me do tuba, kanë qenë do tuba, ja veshin me disë shtyllës edhe e ngrishin shtyllën e lëvisin. Me traktorit e rhishin, janë e matë e kondra, tjetëri qote furnizimet, që është 3 traktora stalines të asaj kohë. Me ato ngreshin shtyllat. Ish specialisti Aslan Luku këshillon që operatori i sistemit të transmetimit duhet të investojë edhe në këtë drejtim pasi shmang probleme të mëdha dhe kursen para nga buxheti, nëse ato thyen si pasojë pranisë së madhe të ndryshkut. Kanë nevojë për lyrje me siguri këto linjat e vjetra, sidomos e këto trejat s'ka nevojë se janë me hekur tjetër, se hekur special ndërtohen të shti. Kurse këto kanë nevojë të lyhen me bojë të mirëmahen. Po duhen mirëmbajtën edhe bulona ka që lërohen ndoshta se janë montume me bulona këto. Edhe bulona atë ku ka bulona duhet të shtërngohen e të riparohen. Për lyrje kanë nevojë të lyhen, nuk o vu dormë këto qish në vitin, qish kur janë montu atëherë kanë qenë lyhe, njerë edhe pastaj fillum da prej këtu në stacionit të i lyhe deri atje në Bulqizës. I lyhem deri diku edhe ngelen. Në vitin gjatë 83-shin janë lyhe. Deri në fushë Bulqizë, jo krejtësisht linja që shkon për Shkopi e Vojnik. Linja delta është nga Burreli, nga Komsia dhe vje këtu në Bulqizë me 110 kV. Prej këtu ikën në Vojnik, nga Vojnik kanë për Shkopi, se është një stacion në Vojnik. Shtyllat e tensionit të lartë nga qafa e Buallit në drejtim të Dibrës janë lyer vetëm në afërsi të tokës dhe kjo nuk dihet nëse është lënë për mungesë fondesh apo aq është nevojshme për këtë lloj strukturash metalike.